Jam i martuar. Deklarata befasuese e Gjesti gjatë koncertit në Gjermani ngjall reagime të forta në rrjet. Fituesi i edicionit të 4 të shtëpisë më të famshme të VIP-ave në Shqipëri, Gjesti, ka bërë një deklaratë surprizuese që ka shkaktuar reagime të shumta në rrjetet sociale dhe ka hapur një valë spekulimesh rreth jetës së tij private. Gjatë një koncerti madhështor në Gjermani, përpara mijëra fansave shqiptar të diasporës, ai ndali performancën për disa çaste dhe tha me një ton të sigurt: "Çka po ju dukem unë juve, more vëlla? Unë jam i martuar." Publiku u befasua me njëherë nga kjo deklaratë e papritur, ndërsa në rrjetet sociale nuk vonuan të shpërthenin komentet, hamendësime dhe teoritë nga më të ndryshme. Disa ndjekës e pan këtë si një konfirmim të mundshëm të një martese të fshehtë, ndërsa të tjerë besojnë se ai thjesht po shprehej në mënyrë metaforike ose ironike. Një pjesë e madhe e fansave ka nisur të pyesin nëse kjo deklaratë kishte lidhje me romancën që Gjesti zhvilloi brenda shtëpisë së famshme të VIP-ave e monitoruar me mbi 100 kamera, me këngëtaren Eglitako. Dyshja krijoi një lidhje të fortë gjatë spektaklit, dhe marrëdhënia e tyre ka vijuar edhe pas përfundimit të formatit, ndonse me një profil më të ulët mediatik kohët e fundit. Disa komentues madje spekulojnë se Gjesti dhe Egli mund të jenë martuar në fshehtësi, pa bërë asnjë njoftim publik, ndërsa të tjerë mendojnë se deklarata ishte thjesht një mënyrë për të treguar përkushtimin ndaj saj apo për të shmangur vëmendjen e tepërt nga vajzat në publik. Mos ndoshta do të na surprizojë me një njoftim për martesë së shpejti, shkruan një fanse në Instagram, ndërsa një tjetër komenton: "Ndoshta ishte një shaka, por një shaka që e mendon dy herë." Deri më tani, as Gjesti dhe as Egli nuk kanë bërë asnjë koment apo reagim zyrtar në lidhje me këtë deklaratë, duke lënë publikun të mbetet në pritje dhe kureshtar. Ajo që është e sigurt, është se Gjesti disi të tërheqë vëmendjen dhe të krijojë lajm edhe në mes të një performance muzikore. Nëse kjo deklaratë fshen një të vërtet personale apo është vetëm një moment spontan në skenë, mbetet për t'u parë në ditët në vijim. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.